Është përgjigja dhe i garantoj anëtarët dhe mbështetësit se ne do angazhohemi në një proces të fuqishëm ringritje për betejën vendimtare kundër narkoshtetit. Zoti Berisha, SPAK me akuzat e ngritura ka shkuar në paradhomën e kryeministrit Edi Rama. Sipas jush, është një hetim i guximshëm i institucioneve të drejtësisë apo i ndikuar nga partnerët ndërkombëtarë? Tani, unë i kam dëgjuar të gjitha variantet, por me sinqeritet, unë nuk mund të them, ndonëse ju i dini që skepticizmin tim dhe disa qëndrime ndaj disa elementëve të skapit të partisë. Nuk mund të them se është ndikim ndërkombëtar apo është vendosmëri për zbatuar ligjin në kushte kur Lubia, Ervisi dhe Edi Rama tregonin gjithçka të mbrapsht që po bënin me mesazhet e tyre. Dhe në këto raste, gjykatësi, prokurori, hetuesi, ose do humbiste çdo fytyrë dhe do i thoshte burgut hapu, sepse një ditë ato do hetohen prapë, ose do bënte këtë që bëri, zbatoi ligjin dhe në mënyrën më të lehtë, lehtësira, me lehtësira, e zbatoi me lehtësira, e thashë dhe një herë. Unë insistoj dhe do vi këtu para jush, t'ju faktoj se ata kanë vepruar si organizatë kriminale. Edi Rama, Lubi Balluku dhe ato kryesorët e drejtorisë rrugëve, do ju shoh se çfarë funksionesh kanë, ata në dokumenta figurojnë organizatë kriminale. Dhe në qoftë se hetimi, në qoftë se gjykata do t'i kualifikonte, do të nderonte ligjin, do nderonte plotësisht ligjin, sepse në çdo rast tjetër, kur 5-6 vetë bëhen bashkautorë në një vjedhje ose në një krim, quhen organizatë kriminale. Kurse këtu nuk u quajtën. Nuk u quajtën. Se po t'ishte kllapos Edi Rama me Lubin si drejtues organizate kriminale dhe shihet ti se si shkon të zhvillimi. Faleminderit.